Kështu që normalisht ndarjet janë vështira, si çdo ndarje është e vështirë. Por un kam vendosur ta maj vet edhe mas shërbimit, që do ta marr në banesën time, kam përgatitur ambientin. Kështu që nuk do ta le sa të ketë jetë gjatësinë. Nuk diskutohet që është partneri më besnik, siç përdoren edhe një shprehje këto që qenin ta ushesh 3 ditë, s'të harron për 30 vjet. Gjë që njeriu është e vështirë ta bëjë gjë të tillë.